Avioni italian do dhe ende në plajin e Divjakës. Kanë qënë të pranishëm polis të sektorit të antidrogës dhe të trafiqive të cilët ka nisur kryerjen e hetimeve. Vizitorve të fundjavës në Bregdet u ka kryer kuriozitetin për këtë vënd, i quajtur Toka e Vdekur. Jesh kurioz dhe në kërtesh për kuriozitet. Da të rjetë avionin në Divjakë, normalë. Para se të përhape lajmi që avionit Tip Piper ishte ullur për drogë, kjo zonë që drejtoj një biznes të vogël në Divjakë u gëzua. Mendova se do mos bëmu shkonjat prandaj. Se mezi po e presim thashë. Kishim gjithë ato ditë që thamë jo do vi sot do vi nesër dhe menduam se për mu shkonjat. Por gëzuam faktikisht që kjo për ta vjen për mu shkonjat. Kaq. Orve të mëvonshme banorve të ktushëm ju doli punë. Mbi 50 persona u shoqëruan nga policia e Divjakës. Në furgona blu futën çdo kush që kishte djeni për rrëzimin e avionit. Kush e filmoi, kush e fotografoi. Sa njerëz apo makina pan dhe gjithçka dinin rreth avionit, mjeteve dhe drogës. Në ambientet e komisariatit përfundoi dhe Sajmir Biti, njeriu që njoftoi karutrecin i cili do të përdorej për foristradën që drejtohej nga Sajmir Bajrami, një ish emigrant i njohur për aktivitete të paligjshme. Për ironi të fatit, mjeti i tij pësoi defekt pranë avionit, të cilit ishte këputur njëra rrotë. Piperi që pilotohej nga italiani 56 vjeçar Giorgio Riformato përfundoi këtu pas dite në së shtunës, pas mbërritjes së forcave të policisë që rrethuan parkun e Divjakës, për afro 2 orë pati një blackout informativ. Të parët që dëshmuan për prezencën e mjetit me drogë dhe avionit, ishin banorët e zonës, rastësisht pranë vendit ku ndodhi gjithçka. Nuk dihet se sa kohë avioni do të qëndrojë aty ku ndodhet, ndërkohë që Bajrami dhe Riformato ndodhen në pranga.